Në qenë se këmë folë dhe nëmë në grupë parlamentar në disa qeshtje, duha të rrithë e kësaj dhe disa komente që realisht u nëzërën edhe gjatë debatit në përgjësi në këtë lexim të parë të ligjit të bugjetit për vitin 2024. Dhe thamë shumë herë që ky bugjet është të rëndësishëm jo vetëm për qeverinë, jo vetëm për guvernin, po për gjithë shtetin e Kosovës, për arsye se direkt apo indirekt varet edhe ekonomia e vendit. Dhe në këtë aspekt duhet të kenë kujdes se çfarë planifikimesh bëhet nga qeveria dhe nga kuvendi. Edhe nëse qeveria e Kosovës mund të bëjë gabime edhe teknike, por edhe përmbajtësore, kuvendi i Kosovës duhet të reflektojë dhe të ndryshojë ato gabime. E kam thënë edhe në Komision për Buxhet, Punë dhe Transfere, me të vërtet ka gabime kaq të mëdha sa nuk dihet edhe projektet se në cilin komun ekzistojnë apo ku do të implementohen. Prandaj edhe si Komisioni i Buxhet, në Komisionin për Buxhet, Punë dhe Transfere duhet të kemi kujdes dhe të përmirësojmë këto gabime teknike. Por gjithsesi, ku është fjala tek pjesa ku edhe ministri i financave u lavdoj kësë që ka rritit të punësimit, duhet të kundërshtoj prapë, edhe pse këmë kundërshtu me qindra herë. Unë i përgëzoj që ka formalizim të punësimit, por nuk ka rritit të punësimit. Kjo është realitet. Dhe në këtë aspekt edhe të rëgojnë edhe faktet që imigrimi është alarmant. Dhe kjo alarm nuk do të jetë vetëm për pozitën, por do të jetë edhe për opozitën dhe për gjithë institucionet e vendit. Qëfar po bënë qeveria Kosovës, qëfar po bënë kuvendi Kosovës, që këtë emigrim të ndaloj, të bëj politika që të këtë investim në hapje të vendeve të reja të punës, të investoj në industri të prodhimit, të investoj në industri të teknologjisë, dhe kësisoj të përmisojmë dhe të arrim një besim të sidomës të gjeneratët e reja që ata mos të shohin alternativ të vetme imigrimin nga Kosova. Në këtë aspekt, sigurisht që pres që edhe qeveria të reflektoj, por edhe nëse ne si deputet të opozitës bëjmë amendamentimet të ndryshme, e kemi parë dhe nga e kaluara, e nuk shohim që ka ndryshime dhe reflektime, prandaj është vështirë edhe ne qytetarët e nderuar të bëjmë amendamente kuptimin që ato të respektohen edhe nga shumica parlamentare, pasi që duhet të kaloj me shumicë të kuvendit. Gjithsesi, edhe po të planifikohet, kemi një realitet të hidhur, sepse buxheti që planifikohet nga vetë vendosja, nga vetë kjo mazhurancë dhe nga qeveria, shihet me një kritik të madhe, jo vetëm nga opozita, po dhe nga ekspertë të ndryshme, sepse s'kemi implementim. Po të kishin investu dhe realizu gjitha ato planifikimit të bugjetit që kam pasë nga qeveria kur të ne e dë, besoj që ish hapë rrugë e re që me pasë edhe planifikime edhe matë mëdhaja bugjetore dhe investime të reja kapitale për qytetarët e vendit. Po ja që nuk e kemi, prandaj kemi shumicën e projekteve që janë në vazhdimësi. Kemi vetëm i numër të vogël prej rreth 49 milion e euro që janë projekte të reja. Vetëm 49 milion e euro janë projekte të reja dhe ato kryesisht dihet qartë që shkojnë në komunat me shumicë ku kanë fituar edhe vetëvendosja. Në rregull është, e kuptoj këtë pjesë që doni me investu edhe në komunat që ju fitoni, por nuk e kuptoj në aspektin përmbajtësor dhe të shërbimeve të qytetarëve, sepse krahasimisht kur e marrëm Prishtinën apo Prizrenin me një komunë më të vogël që ka fitu vetëvendosja, sigurisht që nuk përkon me realitetin e investimeve dhe performancën që duhet të jetë në drejtim të qytetarëve të cilët kanë mbështetjen e një subjekt tjetër politik.
Po mos të harani ju si vetëvenduese sidomos që pavarësisht pse kanë votuar në komuna, në zgjedhje lokale, partitë e tjera, ju në shumë komuna ju keni pas edhe besimin më të madh se sa ato parti që kanë fituar në ato komuna tash që qeverisin nga partitë e tjera. Dhe nëse ju ato komuna i lëni në harres, sigurisht edhe qytetarët në ditët e ardhshme që do të ketë edhe zgjedhje, do t'i harrojnë dhe do t'i gjubitin, nëse mund të them kështu, për mos mbështetjen të projektet dhe cilat domosdoshmërisht duhet të ishin mbështetur nga qeveria. Sidoqoftë, kemi disa informata dhe kesh informime të përgjithshme nga Ministri i Bujqësisë dhe duhet të them me keqardhje se edhe pse ka pas një rritje të vogël, ato nuk reflektojnë në mbështetje reale për fermerët dhe bujqësit në Kosovë. Spore kemi një vonesë totale të hapive dhe thirrjeve të grondëve për bujqësit. Në vitin 2021 kemi pas, në 22 më falni, ka pas thirrja po që hapesh ka qenë në Korrek, ndërsa në vitin 2023 thirrja është hap në fund të muajt shtator, që është me të vërtetë çesharake. Dhe ku mundet një fermer të ketë një planifikim të duhur, po edhe nëse fiton atë grant, sigurisht që gjitha ato do të vazhdojnë dhe do të realizohen në vitet në vijim dhe sigurisht që nuk do të ketë mbështetje të duhur dhe adekuate për fermerët e Kosovës. Kur e dim që gjitha investimet në pjesën e bujqësisë janë tre fishuar, ndoshta edhe pesë fishuar dhe në këtë aspekt nuk kemi asnjë mbështetje. Shpenzime buxhetore që janë planifikuar rreth 3 miliard 314 milion euro ka rasuar me vitin e kaluar, janë vetëm 75 milion euro më shumë se sa në vitin 2023. 2.3% më shumë. Kjo është me thënë qytetarëve të Kosovës se kaç kemi mundësi të rrisim këtë buxhet duke llogaritur edhe inflacionin. Kjo rritje zvoglohet edhe me tutje. Në përgjithësi e kemi thënë edhe këtë pjesën që realisht kemi një rritje të ekonomisë vetëm për shkak të hyrave në kufi dhe sigurisht që kjo prap do të kritikohet në vazhdimësi sepse qeveria kurti nuk ka arrit të realizoj ndryshimin e madhë që vete ka premtuar në disa fushata të caktuar që të hyrat dhe thesarin të mbush në brendësi të vend duke lecuar kështu edhe bizneset e caktuar. Pra ndaj, sigurisht që ne edhe jemi në dilim a do të bëjmë amandamentet të ndryshme sepse shohim se nuk ka asnjë mbështetje as për projektet konkrete të cilat janë në të mirë të qytetarëve, jo vetëm në aspektin e punësimit, por edhe në aspektin e mirëqenies sociale, që janë edhe usjellëse të ndryshme në qytete të ndryshme.